emocionuese. Arben Osmani dhe evoglushja e saj rikthehen në shtëpi. Eduard Grishaj realizon surprizën madhështore, moderatoria mbetet pa fjalë dhe ka një mesazh për të gjithë. Arben Osmani dhe Zoi kanë lënë spitalin dhe janë kthyer në shtëpi. Pritja për të sapo lindurën ka qenë madhështore, me një dekor princeshash. Ka qenë Eduard Grishaj, i cili ka ndarë në Instagramin e tij një video ku tregon vendin e zbukuruar për të mirë pritur të voglën e tij. Sigurisht mbizotron ngjyra roz, gjithçka duke e menduar në detaj, ku nuk mungojnë të llumbacet, lulet, torta me mbishkrimi i madh, mirë se erdhe Zoi. Kujtojmë që Arbana e solli në jetë vajzën në 1 shtator. Moderatoria prezantoi të bijën me publikun me anë të një foto në Instagram ku shkruante: "Ëndrat bëhen realitet, bekimi i tretë i jetës sime. Sot më mbushi plot jetë. Mirë se vjen Zoi. Unë, baba jytë dhe vlezrit e tu që tani po çmendemi pas vajzës që aq shumë ka më ndëruar." Ky është fëmija i dytë i Arbanës me partnerin e saj Duartin. Në vitin 2020, çifti mirë pritën një djalin e tyre të quajtur Diell. Ndërkohë, ajo është nën edhe një tjetër djali, Jonit, nga martesa e saj e parë.